Termerët e kuksit u përpoqën me të gjitha mënyrat për të shpëtuar e vreshtat dhe pemtarinë e tyre, duke arritur të djegin edhe kash të thatë për të ngritur temperaturat në vreshta, por pa arritur t'ia dalin mban. Moti acart dhe bora që ra ditë më parë, thau të gjithë vreshtat dhe pemët në kukës duke sjell një dëm të konsiderueshëm termerëve. Vreshtat duken sikur janë përshkuar nga flakët. Në kukës fermerët po llogarisin dëmet e ngricave dhe borës së ditëve të fundit. Gjethe e lastar të shkrumbuara nga temperaturat e ulta, 10 hektar kanë shkuar dëm. Totalisht në bujësi kanë bërë dëmin totalisht 100%. Kanë prish vreshtën. Kanë prish orat që shihet gjithë. Ata tentuan të mbronin nga ngrica. Përdorën kash të thatë e goma për të ndezur zjarre me qëllim rritjen e temperaturës në sipërfaqet e vreshtave, por pa rezultat. Fermerët kërkojnë përfshirje në skemat e dëmshpërblimeve si në zonat e jugut. Kërkim nga qeveria në qovë se ka mundësi bile që të shpenzime, da e përbaloje se me e di, ka sona si me përmbitjet e jugut. Edhe në kukësit dhe të marim një mas, po do t'im shtesim ato dibrand, po t'im shtesim ato kërqës edhe tjerë, sigur ato edhe na jemi. Do të bona bashk, do të mbirna, do të qem të bujësia, do të qem të prefektura, do të qem të bashkia, do të qem ku të tjesë më shku, do të qem. Dëmet të konsiderueshme ka edhe në pemtari, qërshit janë më të prekura, pas ishin në fazën e kokrave, kurse kumbullat dhe mollët më pak të dëmtuara. Në kukës për llogaritën më shumë se 70 hektar me vreshtarje pemtari, nga të cilat varet ekonomia e familjare e fermerve.